Si pjesë e organizimit të aktiviteteve të shumta në kuadër të javës globale të ndërmarrësisë, shkolla finlandeze ka organizuar eventin e dytë të kësaj jave, me fokus të veçantë në rrjetet sociale dhe ndërmarrësinë. Nxënësit patën rastin të dëgjojnë përvoja nga më të ndryshmet, rreth të bërit biznes përmes botës virtuale. Disa nga ne dhe disa nga ju duhet të bëmi ndërmarrës në mënyrë që të punsojmë të tjerët dhe të krijojmë rritje ekonomike për vendin. Për këtë arsye kemi bërë këto si quajmë, trajnime të shpejta, që i pysim direkt kompaninë se çfarë ju nevojitet, për shembull siguri kibernetike, JavaScript programin dhe ju ofrojmë programe me pagesë këtyre kompanive për trajnime. Dhe çka kemi parë është se rreth 90% e këtyre praktikantëve ju ofrohet kontratë pune, pasi ka kërkesë të madhe për këto profile. Ndërkaq Miran Ramadani dhe Drilon Jaha treguan para të rinjëve se si përmes rrjeteve sociale arritën të bëhen të famshëm. I think my content it's based in reality stories. Përmbajtja ime është e bazuar në ngjarje reale. Çdo komunitet dëshiron ta shoh veten e pasqyr. Kur më shohin mua, shohin përmbajtjen familjare, si nëna, djali, babai. Ti duhet vetëm të jesh i vërtetë. Ti njohësh problemet që i kemi si komunitet. Çfarë i bën ata të lumtur dhe pastaj ti kthejmë ato në përmbajtje. Me trampolinën, ideja originale është e kaluar në raport me atë se çfarë po ndodh tani, sepse ishte publikuar përmbajtje me lajme dhe përmbajtje në lidhje me rrjetet sociale. Për shembull, isha duke publikuar statistika rreth Snapchat, Instagram e të tjerë, pastaj kam hapur disa kanale komunikimi në rrjetet sociale, duke postuar mi ngjarjet vetëm që kanë të bëjnë me teknologji dhe rrjetet sociale. Shkolla finlandeze dhe më parë ka organizuar aktivitete të tilla, përmes të cilave shumë të rinj kanë pasur mundësi të dëgjojnë rrëfime nga personalitetet të suksesshme për mënyrën se si duhet të niset dhe rritet një ndërmarrje.